sërish transmetim në pjesën e tretë të këtij emisioni, siç anoncova edhe që në fillim, në një intervistë me Alket Islamin, realizuesi këtij albumi të jashtëzakonshëm Tirana From the Air. Është Alket Islami është një prej njerëzve që vluturon më shumë se 2/3 e vitit mbi Shqipëri edhe mbi Tiranë që prej vitit 1994. Alket, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Është realizues jo vetëm i albumit, po dhe i dokumentarit shfaqur në kinema 2 ditë më parë, dje në fakt, në mbrëmje titulluar Tirana From the Air, ku ka përfshirë edhe kryeministrin në një pjesëmarrje të tijën. Librin shumë interesant sepse unë gjeta një foto të vitit 1994. Është fotoja më e vjetër e Tiranës, më që marr malli edhe mua, është kjo foto këtu. Është kjo foto këtu, kjo. Shiheni Tiranën, nuk ishte ndërtuar akoma asnjë prej godinave të larta në qytet. Është Tirana pak a shumë që u trashëgua, edhe kioskat, edhe kioskat në zonën mbas xhamisë dhe sahatit. Alket, më the që fluturon që prej vitit 1994. Erdha nga Italia dhe që nga i moment nuk jam ndar fluturimit, po në këto fluturimet e para nuk fluturoja vetë. Isha me një pilot italian. Ky është dokumentari, ja? Sa minuta është dokumentari? Dokumentari është rreth 15 minuta. Ne do e kemi më njëherë mbas intervistës me Alketin dokumentarin. Dokumentari shumë interesant, pra tregon dhe gjithë evolimin, pra gjithë tira ndryshimet që janë këtu, janë të pasiguruar edhe këtu dhe me pjesëmarrjen e kryeministit dhe timen me dhe të gjithë arkitektët që kanë. Si lindi ideja? E bisedove vetë me Ramën apo Shëram? Bisedova vetë me Ramën dhe ai e pranoi me kënaqësi sepse që të bërte pjesë në dokumentarin që bëre ti. Po dhe për pjesën e tekstit të hyrjes dhe më rekomandoi futjen e të gjithë arkitektëve tuaj që kanë i ke takuar vetë arkitektët? Jo, nëpërmjet ti edhe ato kanë bërë kanë dhënë impresionin e tyre duke parë gjithë albumin. Dhe i gjithë ndërtuar me filmimet dhe fotot e tua. Po. Gjithë. Që ke fluturuar për herë të parë, më the, 1994, libri është realizuar tani, sa libra ke një Shqipëria prej tani, ajrit? Kam, Albania from the Air 1, Albania from the Air 2, Albania Alps from the Air, 3, Albania Riviera from the Sky, 4, Albania Coast from the Air, po, kam Kosovën, kam dhe Azerbajxhani, dhe ky është libri tjetër i Tiranës. I teti, i bia përsi. I teti, i cili do ketë dhe dy tjerë. Pra do bëhen 10 libra. Tirana from the Air do jenë dhe 2 volume tjerë. Alket, sa foto dhe video ke në arkivin tënd? Nuk pjesa e videove është shumë interesante sepse është pafund, po po pres dhe pak më shumë inteligjencën artificiale. Po. Që të bëjë çuditërat për punën e stabilizimit të imazhit apo dhe të rregullimit të pikselave. Ata stabilizojnë inteligjenca artificiale rregullon dhe stabilizimin që në vitet e para ka qenë. Kjo është piramida vjetër, ë? Kjo është piramida vjetër. Edhe kjo është ndryshuar. A ti ke vënë siç ka qenë dhe si janë bërë? Libri nuk është panoramiku i Tiranës. Libri është fotoreporter, fotoreporti pra gjithë ndryshimet e qytetit. Stadiumi që Mustafa në edhe gjatë kohës punime, pra ti ke filmuar në kohë të ndryshme. Në libër është edhe gjatë ndeshjeve kur ka qenë me drita i vjetri, pavarësisht se nuk është këtu, por është në album. Në librin e dytë do kemi ndeshjen e famshme Shqipëri-Greqi nga ajri, që është e kam dhe atë ekskluzive. E ke dhe atë të vitit 2000 apo të 2004? 2004. Në vitit 2000. U janë akoma serat e vjetra. Serat e vjetra, dhe është kompleksi që është bërë mbas serave të vjetra. Pra ti ke dhe si kanë qenë sera dhe si kanë qenë kur janë bërë komplekse. Pra kjo është, gjithë fluturimi i dytë, po quaj, fluturimi i dytë është fluturimi që është bërë mbi, ja. Po këto? Kjo është rruga e fashme, rruga Durësit, bulevardi Dritan Hoxha. Rruga e Durësit, ka qenë kur? Edhe është, e ata një është pamja e gjithë. Kjo është rruga Durësit? Ku pola, në qovë se mban mëndë. Po, ka qenë aji karburanti që ka qenë. Pra ti ke filmime, ke gjithë historinë e transformimeve të qytetit dhe të vetëve të Shqipërisë. Po jo qytetet të Tiranës, e kam të gjithë Shqipërisë filmimin dhe jam shumë edhe vetë kur e shtarë të ishofë. Kjo është zogu i zi që u prish. Kjo është zogu i zi i Tanishmi. Kjo është i Tanishmi. Pra, apo kthesa e Kamzës. Kthesa e Kamzës, kjo duhet jetë 2005-ës. Po, dhe foto. Pra ti ke gjithë transformimin e qytetit në 33 vjetë, në 30 vjetë gati, se në 94. Dhe shumë rëndësishme është kë volumi... Po kjo është ditën e... Kjo është dita e ardhjes të ekipit kombëtar kur u kualifikuar. Pjesa e tregut ke me dreseja, pra ai katërkënd që i të mërshëm që nuk mere vesh, kush makinë do kishte prioritet. Sa minuta është rreth 15 minuta ku ka emocion edhe pjesa, jo, kjo është shumë interesante sepse fotografia ka dhënë Linda Basha. Pse? Unë nuk e kisha dhe ma dha,
Është fotografia e shikohet ç't kujton kjo? Këndi ke kolonat, un ka pas një lokal, ka pas një miku im dhe më dha drejtën të veja reklamat. Dhe këto të çfarë vitesh janë këto? 2010-2011. Këto janë të gjitha. Kjo është ndërtimet për sheshin Skënderbej. Po ta shikosh kamera lëviz, po ajo ka bukurinë e vet, sepse nuk e kisha mantur, nuk e mbaja dorë, mbaja diku në. Ua, çfarë pjesë ky kryqëzimesh? Apo kryqëzimi ke? Po kjo. Kjo është liçeni. Liçeni dhe unaza ke Astiri. Kjo është. Ua, ka shumë shtrirë Tiranës fundmi, ja? Shikoni se ke Astiri shumë e rëndësishme për. Edhe papa duke lëvizur, po kjo falja e Bajramit, ë? Në sheshin Skënderbej. Kjo është deadline dita e inaugurimit. Ka shumë fotografi që janë live. Alket, kush është emocioni para se të kalojmë te dokumentari me që ke, kush ka qenë emocioni më i madh që ke pasur gjatë lëvizjeve tua? Them drejt emocione, Tirana është shumë e egër lart, ashtu siç është egër dhe poshtë, ka rrymat termike dhe janë shumë forta, nuk është gjithmonë e qetë. Por për sa i përket emocionit, në fakt ardhja papës ka qenë një ditë e paqe. Të lejuan të fluturoje me gjithë papën poshtë. Fal kryeministit. Nuk e bëja kur, më lejuan dhe ka qenë Mirela Kumbaro më thoshte që i kam qenë me ankth deri në darkë sa erdhi përgjigja nga Vatikani që lejohet filani, sepse e dija që ti do dilje dhe kush e di çfarë do ndodhte. Alkedi është autoritet librave, është një mik i vjetër i emisionit Opinioni, kemi bashkëpunuar shpesh herë me të, ka premtuar që do mbëj 10 plazhet më të bukur të Shqipërisë. Nga ajri nuk i ka bërë akoma. I ka bërë, por shumë e vështirë, se më ke thënë 10. 10. Apo më the 5. 10, 10 thash. 10. 10. Po do t'i bëj edhe 15.